unë besoj fort që ajo që ka arritur Shqipëria në arenën ndërkombëtare sot është e pa njohur më përpara. Prandaj edhe trëmbemi, edhe trëmbeni ju këtë nga Kyohana, sepse është ndryshe nga çdo herë tjetër. Kudo që kemi shkuar, çdo detyrë që kemi marrë në arenën ndërkombëtare, kemi dalluar në këto vite. Dhe mos haroni se sa miru ma na xhua për vajsimi jonë në SBE. Mos haroni zërin që kemi në NATO, mos haroni zërin që kemi në Këshillin e Sigurimit, mos haroni çfarë po bëhet me gjithë procesin e Berlinit, mos haroni asnjë gjë, mos haroni që Shqipëria shikohet sot si partner i barabartë. Që Tinoka, ju lutem. Jo nga vendi, ju lutem. Ka një arsye pse Zoti Rama është brend ndërkombëtar. Ka një arsye për suksesin që ka Shqipëria sot në arenën ndërkombëtare. Nuk e ç'bëjmë dot të ne, nuk e ç'bëjmë dot, se e shikojnë të gjithë. E shikojmë ne dhe e shikojnë ato tjerët partnerët tanë, që kështu do ju lutesha që ta respektoni të gjënë e Shqipërisë. Po, po, natyrisht duhet ta respektojmë të gjënë e Shqipërisë. Faleminderit zonja ekonomi, ju lutem edhe një herë kolegëve.